Situata politike në Shqipëri vijon të mbetet e brisht me protestat masive që kanë përfshirë Tiranën dhe qytetet e ndryshme të vendit, por edhe të mbar botës dhe me diasporën që po e mbështet qoftë nga jashtë, qoftë duke u kthyer në Shqipëri për të mbështetur këto protesta masive dhe kërkesat e qytetarëve. Për të folur për këtë dhe për situatën aktuale politike në Shqipëri dhe të ardhmen e vendit, sot kemi të ftuar në Nur Media kryetarin e Partisë Mundësia, deputetin Agron Shehaj. Zoti Shehaj, faleminderit që jeni me Nur Media, mirë se erdhët. Ju falenderoj për ftesën. Zoti Shehaj, ta nisim me një zhvillim të fundit, përjashtimin tuaj të radhës tashmë nga parlamenti. Si e komentoni këtë? Është një gjë fatkeqësisht e pritshme, nuk janë mësuar dhe nuk e prisnin që dy deputet në parlament të luftonin kundër kësaj klase politike të korruptuar. Nuk prisnin që ne të ngulim këmbë për interpelanca për skandalet e tyre si Thuman Kashar, nuk prisnin që ne të kërkonim llogari për dhunën që ushtrua në Rjoll, dhe reagimi i tyre është pikërisht ky përjashtim. Nuk ka ndodhur ndonjëherë që të përjashtohen të gjithë deputetët e një parti politike, si në rastin konkret të Partisë Mundësia. Janë kërkuar përjashtimin tim 3 herë në 4 muajt e fundit. Këtë e bëjnë sepse duan të na mbyllin gojën, po s'kan për të dalë. Mase mund të ja mbyllin gojën ju në parlament, por do t'ja arrin t'ja mbyllin gojën popullit në rrugë, në shesh. Çfarë po ndodh për protestat? Si e shihni të ardhmen politike të vendit me këto protesta masive? Kujtojmë që fundjavën e kaluar thuajse qindra mijëra njerëz zbritën në sheshin përpara kryeministrisë në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Këto nuk janë më disa protesta, kjo është e qartë që është një revolt popullore kundër, jo vetëm që ka lindur si kundërshtim e projektit në Zvërnec, por tani më është një protest kundër klasës së vjetër politike, është kundër Edi Ramës, qytetarët dhe shqiptarë ku ka ardhur majtë undës dhe duan politikanët para drejtësisë dhe duan dorëheqjen e Edi Ramës. Unë mendoj që ky është një ndryshim historik për Shqipërinë, për politikën shqiptare. Nuk është një mesazh thjesht për Edi Ramën, por është një mesazh për të gjithë politikanët, të gjithë ata që nesër do kenë privilegjin të jenë kryeministra apo të qeverisin këtë vend. A mendoni se këto do të sjellë një ndryshim real politik në Shqipëri? Ndryshimi real në fakt ka ardhur. Ne shohim për ditë askush nuk priste që të rinj dhe të reja, qytetarë të thjeshtë që nuk janë aty për një interes, nuk janë aty sepse i ka thirrur një parti politike, por thjesht duan një jetë më të mirë në Shqipëri, duan t'ja dalin në Shqipëri dhe duan fundin e kësaj klase politike. Kështu që çfarëdo gjë të ndodhi nga sot e tutje, efekti real mbi politikën, mbi të ardhmen e politikës në Shqipëri do jetë historik dhe shumë i madh. Qytetarët në shesh, po kudo që pyeten, shprehin pakënaqësinë e tyre dhe mosbesimin ndaj klasës politike. Përse këta qytetarë duhet ju besojnë ju për të ardhmen politike të vendit? Unë mendoj që qytetarët shqiptarë duhet të mësojnë, edhe jam shumë i lumtur që kanë filluar të dyshojnë dhe mos të besojnë. Është më se normale që duhet të jenë dyshues ndaj meje, ndaj kujdo që ju premton atyre një qeverisje të pakorruptuar. Unë mendoj që ajo që është e rëndësishme dhe që po ndodh tani në fakt, dhe prandaj e thash, është që politikanët shqiptarë duhet kuptojnë që pushtetin e kanë qytetarët dhe janë ata që vendosin kush do qeveris dhe për sa kohë do qeveris. Ata nëpërmjet votës duhet të zgjedhin politikanin, partin politike tek e cila kanë besim. Por besimi nuk duhet të jetë një besim symbyllur, janë në të drejtën e tyre të shohin, ne flasim me historikun ton, dhe besimi nuk është përgjithmonë. Besimi duhet të jetë si në perëndim, duhet të jetë i përkohshëm dhe duhet që njerëzit të verifikojnë vazhdimisht nëse premtimet janë mbajtur, pavarësisht nëse një politikan apo një parti politike është në opozit apo është në majorancë. Ne besojmë se kemi bërë maksimumin dhe shohim edhe një feedback, le të themi, tek qytetarët shqiptar, besojmë se kemi mbajtur premtimin ton kur kemi thënë që
vërtet do jemi pak deputet në parlament, por do mundohemi dhe besoj se ja kemi dalë që të bënim një opozici kur nuk jemi vetëm 2, por se kur jemi 10 në parlament. Po ky është mendimi im. Qytetarët shqiptar do shprehen kur të vijë momenti i zgjedhjeve, nëse ne kemi mbajtur premtimin apo jo, apo i kemi zhgënjur. Qytetarët po kërkojnë largimin e Ramës. Rama jep dorëheqjen është slogani i tyre kryesor përpos të tjerëve, siç janë ato për ndryshimin e gjithë klasës së vjetër politike në Shqipëri. Por nëse Rama nuk e jep dorëheqjen, a duhet të ketë një përshkallëzim të asaj çfarë po ndodh, apo si e parashikoni zgjidhjen ju? Si mund të shkohet edhe në zgjedhjet e parakoshme, nëse duhet bëhen zgjedhjet e parakoshme? Unë mendoj që protesta duhet vazhdojnë. Këto protesta, siç e thash, kanë sjellë një rezultat të jashtëzakonshëm. Për herë të parë për 21 ditë, çdo ditë qytetarët shqiptar kanë mbushur bulevardin dhe rrugët e Tiranës duke kërkuar dorëheqjen e Edi Ramës. Dhe unë jam i bindur që nëse këto protesta vazhdojnë, do arrihet rezultati. Edi Rama do vendoset para përgjegjësisë dhe do detyrohet të shkojë në zgjedhjet e parakoshme. A jeni gatshëm të hyni në zgjedhjet parakoshme si parti politike me këtë kod zgjedhor, edhe me atë sistem që edhe ju e keni theksuar që në zgjedhjet e kaluara apo më parë, kur akuzohen për kontroll të sistemit, për manipulim të votës, për shantazhim të votës dhe blerje të saj? Unë do doja shumë, ky sistem zgjedhor është jashtëzakonisht shumë i keq dhe do doja shumë të kishim një sistem zgjedhor ndryshe. Unë do doja shumë që të zgjedhjet mos të bëheshin me një qeveri të kontrolluar nga Partia Socialiste apo të varur nga Partia Socialiste, por me një qeveri teknike. Fatkeqësisht këtë gjë është shoh të pamundur. Fatkeqësisht Partia Socialiste, partitë e vjetra kontrollojnë parlamentin dhe parlamenti nuk i detyrojmë dot parlamentin të japi dorëheqje. Dhe unë e shoh të pamundur që ne të kemi mundësinë që të krijohet një qeveri teknike e pavarur nga Edi Rama, sepse nuk besoj se Taurang Balla, Edi Rama, Belinda Balluku, Gjiknuri dhe të tjerë do votonin një qeveri teknike që të shërbejë qytetarëve dhe jo Parti Socialiste. Kështu që fatkeqësisht e them, nuk jemi në një demokraci perëndimore ku pavarësisht se deputetët mund të jenë zgjedhur në siglën e një partie politike, kur populli del në bulevard, del në rrugë dhe kërkon dorëheqjen e kësaj qeverie, këtij kryeministri, deputetët nuk i përgjigjen më, nuk i shërbejnë më partisë politike me të cilën janë zgjedhur, po i shërbejnë qytetarëve. Këtu në Shqipëri nuk mendoj se kjo ka për të ndodhur dhe prandaj është shumë të vështirë krijimin e një qeverie teknike. Atëherë si e parashikoni zgjidhjen nëse Rama nuk jep dorëheqje, nëse bie vendi në një luftë të vazhdueshme ashtu siç ka ndodhur në Serbi për shembull, si do detyrohet Rama që të hyjë në këtë zgjedhje? Unë mendoj që ne duhet të ngulim këmbë, sepse protestat e dobësojnë Edi Ramën vazhdimisht dhe mendoj që nuk është në interesin e Edi Ramës ta zgjasë gjithmonë më shumë qeverisin e tij pavarësisht protestave, sepse e dëmton më shumë qëndrimi i tij në detyrë pavarësisht protestat, se sa dorëheqja e tij. Edi Rama do ketë interes që të japi dorëheqje, sepse sa më shumë qëndron në pushtet, sa më shumë vazhdojnë protestat dhe ai nuk i dëgjon protestuesit, aq më shumë ka për të rritur pakënaqësia dhe Edi Rama do vazhdoj të mbasi gjithmonë më shumë mbështetje, do jetë në interesin e tij. Kjo është arsyeja pse partitë politike, pavarësisht se kanë fituar zgjedhjet, kur njerëzit dalin në terren, preferojnë dhe vendosin të shpallin zgjedhjet parakoshme, sepse është interes tyre. Nëse hyn në zgjedhjet parakoshme, protestat e detyrojnë Ramën të hyjë në zgjedhjet parakoshme me këtë sistem zgjedhor, fatkeqësisht, siç e thatë ju, mbase jo me një qeveri teknike të pakontrolluar nga Rama dhe pushteti i tij. Nëse Rama i fiton zgjedhjet sërish, çfarë ndodh atëherë? Rama unë jam i bindur që Rama nuk i fiton më zgjedhjet. Edi Rama ka humbur e gjithë klasa politike ka humbur. Përpos vjedhjes? Pavarësisht vjedhjeve e ka pavarësisht vjedhjeve e ka të pamundur. Nuk lufta kundër një populli nuk mund të fitohet kurrë nga askush, as nga Edi Rama. Fundi i autokratëve është dihet. Edi Rama nuk ka asnjë mundësi të fitojë zgjedhjet e ardhshme. Ju duhet jeni, ju shikoni nga larg,
por protesta këtu në Tiranë është e jashtëzakonshme. Qytetarët shqiptarë që janë aty në protestë janë njerëz të lirë, janë njerëz perëndimor, të ndershëm, janë aty, janë të rinj dhe të reja që nuk ka si t'i blej as Edi Rama dhe as kush tjetër. Dhe duan një ndryshim rrënjësor në Shqipëri. Nuk janë mbushur ndonjëherë rrugët si këtë radhë. Për herë të parë qytetarët dalin çdo natë dhe duan dorëheqjen e Edi Ramës dhe fundin e kësaj klase politike. Unë jam i bindur që kjo frym ka për të larguar të gjithë politikanët si Edi Rama dhe të tjerët që i kanë nxirë jetë qytetarëve shqiptarë për këto 35 vjet. Ju jeni një parti e qendrës së djathtë, rivalja juaj brenda spektrit të djathtë politik është Partia Demokratike e djathta tradicionale në Shqipëri. A synoni ju që me këtë frymë të re që ka hyrë në Shqipëri, sidomos kundër partive të vjetra, t'i zini vendin si partia kryesore e djathtë e qendrës së djathtë në Shqipëri? Ne kemi filluar një rrugtim para 2 vitesh dhe ne synojmë t'i shtrim dorën të gjithë qytetarëve shqiptarë që duan një jetë ndryshe, duan një Shqipëri ndryshe, duan t'ja ndalin në Shqipëri me punë të ndershme. Dhe të cilët jo vetëm nuk presin asgjë nga shteti dhe nga qeveria, por duan thjesht një vend ku ka meritokraci, ku ekzistojnë kushte barabarta, ku shtetin nuk e ke kundërshtar, nuk e ke në kurriz, por të jep mundësinë të lejon që t'ja dalësh me punë të ndershme dhe me këmbgulje. Ky është propozimi ynë dhe ne i ftojmë të gjithë votuesit shqiptarë, nuk mendoj se votuesit janë të ndonjë partie apo të ndonjë tjetre. Ne i bëjmë thirrje të gjithëve dhe me çfarë shohim rritja jonë në mbështetje duke bazuar dhe në sondazhet e vazhdueshme që bëjmë është në rritje besoj unë si pasojë e aktivitetit politik, e opozitës që po bëjmë në parlament, e koherencës që kemi treguar në këto vite. Eksponent të lartë të partisë Lëvizja Bashkë, të pyetur nga Nur Media, janë shprehur të gatshëm të bashkëpunojnë edhe me forca politike të anës tjetër të spektrit politik, siç është e partia juaj. Ju në zgjedhjet e ardhshme do të ishit gatshëm që për të mirën e vendit, për një qeveri të re, të bashkëpunoni edhe me partinë e Arlind Çorit apo parti të tjera, qoftë të spektrit të majtë ose të djathtë? Çdo koalicion apo çdo vendim politik në këtë drejtim do merret parasysh nga Këshilli Drejtues i Partisë Mundësia dhe sigurisht ne jemi të hapur për vendime në interes të Shqipërisë dhe të ardhmes së vendit. Nëse do të ishit kryeministër, cili do ishte vendimi i parë që do merrnit? Shiko, janë shumë çështjet në fakt, janë shumë çështjet që kërkojnë një ndërhyrje të menjëhershme, por mendoj që Shqipëria, ndryshe nga perëndimi, ka një problem shumë të madh. Shqiptarët kanë një problem shumë të madh. Shqiptarëve nuk u njihen të drejtat. Ky është një vend ku qytetarët shqiptar nuk kanë të drejta. Dhe një nga të drejtat kryesore që është mohuar është e drejta e pronës. Kështu që sigurisht një nga veprimet e para që do merrja dhe mbi të cilat do përqendrohesha është çështja e të drejtës së pronës. Nëse do të kishit vetëm 30 sekonda kohë për t'u drejtuar zgjedhësve shqiptarëve, atyre që protestojnë, cili do të ishte mesazhi juaj? Mesazhi im është duhet të vazhdojmë të kemi besim. Mund t'ja dalim, duhet të vazhdojmë të këmbgulim. Jo vetëm largimi i Edi Ramës nuk është i pamundur, por largimi i Edi Ramës është realisht shumë afër. Duhet të vazhdojmë të protestojmë, të ngulim këmbë dhe kemi për t'ja dalë. Zoti Shehi, faleminderit që ishit me ne sot. Faleminderit.